Më datë 25 prillin do shkojmë të gjithë votojmë. Më besoni. Do të jenë zgjedhje jashtëzakonisht shumë të rëndësishme për të gjithë ne. Sepse pas kësaj do të përcaktohet qartazi nëse ne do të zgjedhim që të mbajmë në krye të qeverisjes një kasë të korruptuar politikanësh të lidhur me krimin organizuar apo do të zgjedhim një klasë politikanësh me integritet që ta duam dhe të shërbejnë vendit të tyre. Këtë keni në dorë ju. Unë jam Roland Bejko. Kam pranuar të jem numri 2 në listën e Partisë Demokratike. Jam djali i vendit, i shkolluar dhe i edukuar këtu në Gjirokastër dhe jashtë Shqipërisë. Kam ardhur që të shërbej këtu vendit tim me ndeshmëri dhe integritet. Ju ftoj të gjithëve që të votoni ndryshimin, të votoni numri 9, të votoni Partinë Demokratike.